Kemish Authorship Gaming, unë jëmë Graniti, edhe sot jena këthy me video në rrodhës Minecraft. Kjo është epizode e 4, nëse s'ka bëj këto që shprisheni e ku mbo një farë shpije me bazen edhe që të farë pjesën që atë. Kure ku mbo që i to krejt, nuk e ku minqizu, po e i ku mshi ka bime shkrejt ato që i ku minqizu, edhe u dolë shumë gatë që ta vendosa tash me bo apet, që tash kom ja vazhdu pak që ku mbo diri tash edhe kina me vazhdu. Që të vene ku mbo vish për me po ujin dhe më thonë për mes gjomit, ujin e bazenit edhe që të përsham me kone kërveni me nejtu se që ku dijene që pile pja bojna pak opa e prej ka kapim se po del nalë s'pe marrë vesh vesh një zekan të idisja dhe kohën të baj pak ma heret që është tash ma mirë që shtu pse po del s'pe di. Ska lidhje për bëjmë që shto. Nëjse. Së po del mirë, së po del që u shpo kam qafona. Qëta është për dipë se po del ka kështo. Do të qëta të vogla me qitë. Që shto me ka një farë veni më ullë. Edhe kënej për bëj. Që shto. Këtë ven për lo që shto. Do këtë ka gja mirë, gjo ma nalt. Kënej o dera. Shto shkollt. Qëta e në gjomat me njyra, plus do këtë bazeni, do më hënë. Si ide më ka orë këtë kështu ka bëmesh, dhe unë bo. Më ka do këtë interesant, ta shë këmë lidhe që të shpinë e nëllë që të. Një farë dhe shpije, këtë gjoma, këtë i do këshme që të jënë të gjoma ndryshe. Për më nëjë gjelpërt, kulmin halo se këmë kry, nuk e kam plan kështu me bo kullu mirë, po vesh me mlu dhe i rinë fund. Edhe që për bazene këmë bo një skak që të. Që ta shkojnë analt, vish të prej kënë tokë. Vi këtë, jepi me gjikë sa, opa, që edhe kënej ko gjoma. Normali ku mështi të, që që ato janë dhe floka, po nuk po vrejt drita mirë dhe torqa. Kështë që, ta shdollëm krejt jashtë. Edhe jom ka du me lidhë shpinë, me që të farë skokën që të. Që do më thonë, që të që është prej gjumi, me mujt me dollë drejt jashtë edhe me këty me gjikë sa nuj që ta shë bëj e pas na qitë qëto të ndrojt shkojnë në 2, 3 që këto shkënej ta shë i disi mirë okej qëto e prishëm në 7 qëto du të me prish një sekundë s'po mëj qëto pështë mira. Veç pusht nga duhet e thejna gjomin e bojna një farë dere nuk e dija bojna shumë a pak venin përmenaj që shtu lidhe të aman si dere pe lidhe dhe shknej që më tuk më mirë e thejna adhe këtu gjomat që shok për shambull që të e bëj shping të mobilit e sana drejt dhe ljasht që ku e gjis kokën me gjyksa. Edhe që ta shtu di qëfar dere, qëfar dyrë shko këtu me qëtë në njëti qëka të mirë. Dyrë, ku janë dyrët? Gjithë për e harraj këtu vena. Qëtu janë dyrë, po këtu janë dvogla në krymë punë. Ajtë për provaj në ashta. Okej. Të këqyri që shko delë që këtë dere me bo. Jo, këtu qëtu në ashta. Me bo shtu del pa lidhje së po del qysh po kam qefënë që aja me 3 dyrë shok që e qelë cëllë ndush që se kona i derë matë mirë shkru ma një komend së në spingja mirë dyrë për të shkruja dhe vetë në shta kej dyrë që aja një në veqito nuk janë asë një në tojrit. Po mas i ko kam vishto, pes gjedhe një matë bordh, që kjo nuk qelet nësë zgabaj. Së pas ka tjera. Sko lidhe dhe që shtu nuk o keq. Që këtu nalë të mshelu ma pet. Dollu mjasht, japu me gjykë sa nuj. Plus që të shkyveni që tu lidhet, dashe rinalë, dashe dush. Ta shako me bo është me shku me i disë krejt që të kolëm. Opa,
Haide, haide, haide. Acum că ai luna în eu. Ok, rate on fund. Cioè, non qua mi mal che culmi. Tu me ne esti got, poi non qua mi giung, sto ci cruia spet, invece sto scai spet. Ok, ardem de in fund. Ciao sto. Fa già ne fa spie moderne e con bo. Po dhe sene që nuk i di fart që po vëm qafë o dhe sene tjera me i bo, po nuk pjau dhja semra të asë nuk i gjej që më do këta mën krejt mirë, që shtë krejt bordh më pilqen shumë me bo e qita keq ato kulmi i bordh, temeli i bordh, bazeni i bordh, vish uj që së është bardh edhe gjoma që janë të i dukë shumë mëse me njyrë që më do këma mirë krejt tjera të bardh i këmë gjellë që e shokë e mshejla dhe kolmin, për mdove të krejt që e që shtë super, shpia ka morë një farfur me dyrë t'i bënu këtë për na do të me i bo edhe dë në i dolje tjetër ose që këne i pusht me mshejla, s'po di qa me bo që të mira që e shtu ka me i bo dë shkoll tjera, për me i bo shkoll të nisëm që shtë okej, një sekundë 2, 3, 4 që të spodija ta mën të provojna shumë po më shko për shnerva që të shkoll kur pi qes që të gurin e mal mi të vogël nuk pëdel shumë mirë okej kështu i bja shumë e mal dhe po s'ko lidhja kështojna që të Deri që ta është mirë janë shkollët që është shumë i qesëm të gurë një, dy, tri, një që s'po delë që t'ullë që të nuk më rrinë korë që shko me në jone da më thonë nuk duf me njësë ma largë po më edhe kështë di shka me bëjtë ka me bëjtë dhe shkollët interesantë që ta shëshë një qëshë 3, 4 po do të nevoj shumë logaritje këto hajte deri nalt ta shabaj qëto e qes njën mes hyp këto, ta shdaq vazhdo në knej ta shdaq vazhdo në knej edhe kur hyp knej që të në mësha jo zbana sa shto që shpo me në janë vikë boft qëto Këtë janë që të Ja kërë që është duen Nëjse di që është hy, po jo bashkë është po duenë Da më thonë dhëtë me i pri i shkollët Edhe kësë tjetërën herë e nisi prej nalti Që mës me bo gabem, kërë e nisi prej nalti e di saktaj E prej shumë krejt bordin Që ta shok një, dy, tri qëtë që është me vazhdo mirë qaja qaja okej, mira që tash shkojna me të gurë tjerë aaa, pëse s'po dollin që e shok i bona edhe shkoll të krynë veç të tje ku që janë me i prej maherët Nuk e dip që të rrabë që ka të shpejt Time set 0900 Një por shkollë që të nuk është që ndollë fërt fërt mirë për s'ko lidhje Shpia moderne u dollë që jam e nëci Që të dyrë për qesë pak pa lidhje për s'ko S'kam që në i bo S'përgjej tjera a qelen mirë Okej, për qelen që të nalë ta që më dokë ma e ndreq me shpia mrena e thejna një, dy, tri se va keq ato që shtëpaj edhe i qesëm gjem me hi djeli pak edhe pëse qëta shpi bja fërt një djeli
Ashta mas dite a nis me dol. Ta thaj edhe pak ma shumë. Shkojna. Qeshtu ke bona dhe nalt. Tu me i dis me të senet mrena që e në karika që avë djene. Ato nuk e që ma dënë shumë i bo mirë. Mërën si më dok prejo është i mirë shpia. Që e këshyru ma dhe njerë që shpë dokat. Super e ka mërë një po mjetë mirë. Edhe pse ka gjë a thot shpia që shiknej nuk u kry mirë. Po pritaj me i hi. Ka gjë a mirë po dokat për e të nalt. Me bo dhe një skak për e shtuit. Pa e bo se lo. Shkojna. Jo, ty, të ri. Qështo. Ta shesheni. Qështo. Ta mam po besa jashtë. Ta sh... Njo... Besht njo në duhet. Qështo. Këtu hipin ma nalt. Ma nalt edhe këtu krejt. Qështo, qështo. Qa shok tash ju vazhdoj qysh do të me këtë prej këtu it. Qëtu shkollë vish edhe qëtu të qesë një. Hyp në tavan, vjen qysh vjen se di, nuk ko shkollë me hypo, vjen di qysh. Edhe e vendos mi ap me gjyksa. Ihu! Qa shok, kry got i krejt. Kjo u dol mirë, skoku nalt super, dyrt jo mbo mirë, shkollët e skokut mirë. Ta shja u të rega edhe një herë këto, edhe kjo pjesa super. Po besa ju kom ju pëlqy, kjo shpi moderna edhe pse e thot. Nësi ju ka pëlqy, më sarën me bë like, share, subscribe. Po që geni edhe kalani mirë.